Përfaqësuese speciale e sekretarit përgjithshëm të organizatës së kombeve të bashkuara në Kosovë, shefja UNMIK-ut Karolin Ziade, foli e para në takimin e djeshëm të Këshillit të Sigurimit të OKB-s në New York, dhe tha se kryesisht ka pak kënaqësi për nivelin e përparimit në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Një prej vëzhgimeve kyçe është pakënaqësia me nivelin e përparimit që është arritur përmes dialogut politik dhe pasojat e drejtpërdrejta që kjo ka për situatën e sigurisë. Niveli i mosbesimit fatkeqësisht është i lartë, tha Ziade, duke shtuar se gjatë muajit kaluar janë arritur tensionet dhe shpjegimi kryesor është pamundësia për të marrë me çështjet që mbizotërojnë përmes dialogut, dhe se janë bërë përpjekje të vazhdueshme për legitimitetin e qeverisë lokale në katër komunat e banuara kryesisht nga serbët në pjesën veriore të Kosovës. Duke përmendur votimin e ditës së diel që dështoi dhe i lan detyrë kryetarët shqiptar në veri, ajo tha se kjo përgatit sken për stërzgjatjen e një situate fragjile dhe të pasgjidhur. Ziade theksoi gjithashtu çështjen e mosbesimit ndërmjet palëve dhe ambientin jo të mirë të sigurisë. Mbetemi me shpresë se një zgjidhje mund të gjendet, duke i nxitur palët që të punojnë së bashku për të gjetur mënyra praktike sa më shpejt jetë e mundur, tha Ziade, ndërsa përshëndeti veprimin e qeverisë Kosovës për zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për pronat e Manastirit Deçanit.